problem serios në këtë fazë. Për sa i përket asaj që thosha për opozitë, ju thoni opozita, në fakt nuk është opozita, janë konglomerate, grupe. Dhe realisht nuk kam asnjë. Janë konglomerate dhe grupe të cilat dje kanë mbledhur një numër të konsiderueshëm njerëzish në shesh dhe kërkojnë përfaqësinë e tyre në Komisionin e Reformës Zgjedhore apo kërkojnë të drejtën e tyre për Komisionin Hetimore. Tani, duke qenë se Shqipëria ka një fazë të rëndësishme për çelje negociatave, është serioze për një parlament që mos të bëj jetë normale parlamentare prej më shumë se 3 muajsh, ligjet kalojnë në një kohë shumë të shkurtë pa u diskutuar. Ligjet kalojnë në një kohë shumë të shkurtër, sepse nuk ka në sallë kushte për të kaluar në një kohë të gjatë. Në momentin një sallë krijon kushte për të kaluar në një kohë të gjatë, ligjet do kalojnë në një kohë të gjatë, do më thëmë në kohën e nevojshme, për të debatuar, për të balfaquar, po përsa kohë nuk ka kushte normale, që nuk vin nga ne, pra që kohë ligjet do kalojnë ashtu si që kalojnë, se se ligjet nuk i pengon do të askush. Amnistia kalojnë nesër Zoti Rama, apo do të keni vota? A do të ditë mbotim amnistia penale nesër? Nuk jam në djeni në këtë moment të agendës nesër, të parlamentit, sepse juve jeni të lirë, mos të besoni, po ne kemi punë të ndara, unë jam në parlament një deputet që shkoj edhe ndjek që bota nesër është e rëndësishme për përgatitur. Ndërkohë që nuk e di se si është agenda nesër, di vetëm faktin që është bërë një diskutim mbi një keqkuptim total që është krijuar për ta thënë me fjalë buta dhe është adresuar më njëherë sot nga ministri i drejtësisë, ashtu si kundër është adresuar dhe me komisionin e ligjit. Zimbasha tha se nuk do jepte. Zimbasha deklaroi se nuk do jepte votat për amnistinë. Në çfarë ore tha? Sa ishte ora? Para ditën e sotme. Sa ishte ora? 11:00. Vizitën e shkuar që keni bërë në Turqim, një vit pas asaj vizite, pasi zoti presidenti Erdogan u kërkoi që të merrnit masa ndaj strukturave të fetos në Shqipëri, pas një viti në Shqipëri mbyllën dy institucione arsimore. Ku diskutoshin që ishin njerëz të fetos, ata që i kishin të institucione. Këtë herë që ai sërish u ka kërkuar që ju të ndërhyeni për ata persona të fetos në vendin tonë, do të ketë masa të tjera si ato që kanë? Shifrat i keni komplet të pasakta, në Shqipëri janë mbyllur më shumë se kaq dhe janë mbyllur në bazë të ligjit dhe në bazë të rregullave që ka Republika e Shqipërisë, janë mbyllur institucione të cilat mund t'i quheni ju kështu ose mund t'i quheni tjerët ashtu, po janë mbyllur institucione që nuk kanë qenë përputhje me ligjin e Republikës së Shqipërisë dhe do vazhdojnë të mbyllen ato institucione që nuk kanë përputhje me ligjin e Republikës së Shqipërisë, kudo qofshin, të kujdo qofshin, edhe kush do qoftë që ju del për zot, apo ju del në mbrojtje, apo ju vë etiketat saktuara. Të reaktivizon e sistemin e patronazhimit? Sistemin e patronazhimit është aktiv edhe kur ju flini. Jo më kur fle opozita që jemi aktiv edhe ne tjerë të sistemin e patronazhimit. Edhe një pyetje tjetër. Qarsh me Gornigal është dënuar me 28 muaj burg, disa ditë më parë, për shkak se u provua që ndryshe nga, qëfar edhe ju keni thënë, parat që Agroneza 225 milionë që Agroneza ka quar, nuk kanë qënë si një borë që a i ka dhënë me Gonigal, po ka shërbyer për të bërë lidhje me zyrtar të huaj, dhe një nga ata zyrtar të huaj jeni edhe ju. A, mendojnë se do të hetoheni për këtë çështje, sepse në Amerikë, Charles McGonigal është dënuar, sepse është korruptuar në i farë njëre nga kryeministri Shqipërisë. Pjesa mërë këtu se temja me ju e dikush është kur vilin ngrojnë ti me gjëra që si kam thënë. Nuk e dikët emisioni dhe, opinion që ja, ato para janë dhëmë për borgë. Mos për ndërprit. Janë borgë mes një miku, po për dersa unë ju citoj sakt, edhe konfirmoj atë që thënë. Mos për ndërprit. Nuk e dikët thënë të emisioni opinion që ato parat janë dhëmë për borgë. Mos për ndërprit. Unë në pronësimin e mija lidhë me të qështje, i jam referuar pik për pik qëfar është thënë në dokumentat zyrtare në Shtetet e Bashkuara, sepse unë vetë s'kam pasur as lidhje dhe as djeni lidhur me çfarë kanë publikuar zyrtarisht institucionet e Shtetet e Bashkuara. Tashmë prokuroria në Amerikë thotë se këto para janë dhënë për të krijuar kontakte dhe lidhje me zyrtar shqiptar.
se çfarë thot. Ju keni qenë një nga zyrtarët që e keni takuar Charles McGonigal. E kam takuar dhe do takoja sa herë kthehesha mbrapa, sepse un në takimet e mia jam kryeminist i Shqipërisë dhe vlerësoj se në të gjitha rastet ku kërkohet takim nga zyrtar amerikan, europian apo të vendeve aleate, jam gjithmonë i gatshëm t'i pres. Ai është dënuar për ato takime, se s'kan qenë takime zyrtare, kanë qenë takime të fsheta. Shiko, duhet ta pranoni që te kjo çështje ja keni futur kot. Hajde, bye.